Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot për ju kam zgjedhur një recetë, pra një ëmbëlsirë, ta thoni ndryshe, tradicionale, por edhe e shijshme, është hallva. Kjo është një ëmbëlsirë që jo me kot e kam zgjedhur, por përdisa im në muajin e Ramazanit dhe shumë shpejt do të vinë festa e Bajramit, ja u rekomandoj që edhe ju ta gatuani siç e gatoj unë sot për ju. Për përgatitjen e kësaj recete, unë kam marrë sepse do të gatuaj për shumë veta. Ju mund ta përgjithësoni recetën time, varet për sa persona gatuani. Unë kam marrë 300 gram miell, 250 gram gjalp, 100 gram orra, i kam bluar jo shumë të imta, dhe 400 gram sheqer, 600 ml ujë dhe 100 ml vaj. Tani vazhdojmë nga puna. Puna e parë do ta vendosim gjalpin të shkrijë. E ndërmë kështu për ta ndihmuar për ta bërë më shpejt, pra, sepse jo që vonon gjalpi, sepse gjalpi nuk vonon, shkrin shpejt. Tani pra pasi janë shkryer gjalpi, do ta hedhim edhe vaj, pra kam edhe 100 ml vaj. Sepse kena shumë miell dhe njëkohësisht duam ta bëjmë pak më të shëndetshme, jo ta bëjmë komplet me gjalp. Është pak recetë e rëndë, por është shumë e shijshme. Tani vazhdojmë ta trazojmë avash avash derisa ne do ta ka dhe hallë të bardhë. Por ne do ta bëjmë me ngjyrë karakteristike, me ngjyrë kafë. Do ta përzim derisa të marrë ngjyrën që ne duam. Procesi që han më shumë kohë nga gatim është vetëm ky moment derisa mielli të marrë ngjyrë kafë, sepse është recetë që bëhet shumë shpejt. Do ta shikoni. Gjatë kohës që po e skuqim miellin me vaj dhe me gjalp, do ta vendosim edhe sheqerin tek uji në mënyrë që të shkrihet, që kur të bëhet mielli gati, edhe sheqeri të jetë shkrir, pra. Dhe lëm avash avash të tretet. E trazojmë në një lugë dhe lëm që të tretet avash avash. Ja, pra si që shikoni, avash avash po merr ngjyrën, ndon edhe pak. Kjo varet nga dëshira se doni ju të ngjyrë kafë, dikush e do më të errët, dikush më zbardhur. Unë mendoj që ngjyra perfekte është ngjyra e çokoladës. Jo shumë e djegur, as shumë e hapur. Ja, pra, kjo është ngjyra karakteristike e hallvës. Tani do t'ja bëjmë hedhjen e shërbitit dhe do ta azijim për pak minuta dhe është e gatshme. E trazojmë edhe një herë dhe shikojmë që sheqeri është tretur komplet. Dhe vazhdojmë e hedhim avash avash. Ne fillim nuk e hedhim shumë në mënyrë që mos na ngelin me dronca. Prandaj do të hedhet miell pak dhe do të trazohet shpejt e shpejt në mënyrë që të edhe në temperaturë jo shumë të lartë. Kështu pra, e zim pak, e shtypim derisa të mos ngelet asnjë dronc dhe hedhim komplet sasinë e shërbitit tjetër. Ja, pra, pas si ta shikoni se po largohet nga tenxheria, shikoni, nuk ngjitet më. Në këtë moment bëjmë hedhjen e orrave, se pothuajse është bërë hallva. Dhe ja hedhim në këtë moment në mënyrë që orrat mos të zihen, po të rinë krokante, mos të dalin në buta. E trazojmë derisa orrat të mbështeten komplet me hallën. Kur është zirë mirë dhe ka mbaruar ky proces, e shikoni vetë ju, hallva bashkohet kështu dhe largohet komplet nga ena. Tani do ta heqim nga zjarri dhe do ta bëjmë gati për ta servir. Gjatë servirjes do të kemi parasysh unë gjithmonë hallvës jep formën kështu me lugë, por ju mund ta shtreni edhe në tepsi dhe ta prini në forma të ndryshme, pra. Rëndësi ka që hallva të jenë shijshme, por edhe servirja ka rëndësinë e vet.
Ja, pra të dashur miq, kjo ishte receta që përgatita sot për ju. Shpresoj të ketë pëlqyer dhe mos hezitoni ta gatoni për festën e Bajramit që po afron shumë shpejt. Duke ju falendëruar shumë për ndjekjen që më bët, mos harroni të më ndjekni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook dhe të bëni subscribe te kanali im. Mirupafshim dhe shihemi së shpejti në vitin e radhës. Gëzuar festën e Bajramit.